50 vite pun bitor në kanë qënë mëse të mjaftueshme që Eduard Dushkun, i gjithë qyteti Elbasanit të njohi si Arti Duar Arti. Për Euronews Albania, Arti tregon se këtë profesion e ka mësuar nga bankat e shkollës e më pas nga bashkëpunimi me mjeshtrat e asaj kohe. Unë kam nisur në qishë me 73-shën. 73-shën kam fillu punë në zinë metalike, mekanike sot. Dhe aty kam përqim ustalar të mirë. Ustalar shumë të mirë. Për ty kam marrë shumë mësime. Për Artin, pasioni ka qenë triumfues mbi vështirësit që karakterizojnë këtë profesion. Kjo ka qenë një punë e vështirë, për ne kishim djenë e punës që nuk e lishim dhe të, bëshim gjithë mund të meshim me hekat. Bërës unë e kam pasion për vetën time, për tjera nuk e lipë unë e kam pasion të orënë. Për Arti Duar Arti, në shtetrisht që këtë profesion që e zotëron në mjeshtëri nuk po e trashgon të kibiri, e me gjitha të, puna e ti e përkryer do të mbahet mend gjatë, pas emri Eduard Dushkut është i gdhendur në arkivat e njerëzve të vlerësuar nga pushteti vendor, pasi bashkia Elbasanit e ka vlerësuar atë me titullin Mirënjohja e qytetit, certifikat kjo që prej tetorit të këtij viti qëndron e varur në murin e punishtes të Arti Duar Artit.